Ora tet. Po dëgjoni lajmet e mëngjesit në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Buxheti i Kosovës për vitin 2024 pritet të jetë mbi 3 miliardë 300 milion euro, thot kryeministri Kurti. Njësia e parë speciale e intervenuese e policisë së Kosovës sot mban protestë në shenjë pakënaqësie me ndarjen e shtesave për rrezikshmëri në punë. Si pasojë një sulmi të kryer me avion nga ushtria izraelite në kampin e refugjatëve Jabalia në Gaza kanë mbetur të vrarë të paktën 59 civil. Moti sot me diell dhe vranësira të shpërndara, temperatura maksimale deri në 22 gradë Celsius. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin e mëngjesit. Në program me ju jam unë Bardha Shkreli, operator në transmetim Astrid Demaku, redaktor Fadil Gashi. Buxheti i Kosovës për vitin 2024 pritet të jetë mbi 3 miliardë e 300 milion euro. Kështu vendos në mbledhjen e qeverisë ku miratua projekt ligji për ndarjet buxhetore për vitin 2024. Krahas rritjes së buxhetit për arsim, shëndetësi e siguri, kryeministri Kurti tha se vitin e ardhshëm do të ketë rritje të pagave edhe në sektorin publik. Pajtim Quni. Qeveria e Kosovës miratoi projekt ligjin për ndarjet buxhetore për vitin 2024 para votimit, duke lavdëruar punën e qeverisë së tij. Kryeministri Albin Kurti tha se buxheti për vitin e ardhshëm pritet të jetë mbi 3 miliardë e 300 milion euro. Ky buxhet do të shkojë në një rritje të mbështetjes së sektorëve prioritar edhe në zbatim të programit të qeverisës. Për vitin 2024 buxheti i Republikës Kosovës do të jetë 3 miliardë e 314 milion euro. I pari i qeverisë tha se buxheti për vitin e ardhshëm parashë edhe rritje të pagave në sektorin publik. Koeficienti i pagave për vitin 2024 do të jetë 110 euro, pra po i rrisim pagat në sektorin publik, ashtu siç kemi thënë. Buxheti për paga parashihet që të jetë 805 milion euro, rreth 30% më lart se sa buxheti para 5 viteve. Tutje, kryeministri Albin Kurti tha se me buxhetin e vitit 2024 rëndësie veçantë i është kushtuar edhe sektorit të sigurisë. Buxheti për Ministrinë e Punëve Brendshme për herë të parë do të ikalojë 216 milion euro dhe për Ministrinë e Mbrojtjes do të jetë mbi 153 milion euro, rreth 22% më shumë se sa viti 2023. Ndërsa ministri i Financave Ekuran Murati pas mbledhës së qeverisë theksoi disa nga projektet infrastrukturore që do të realizohen. Ka projekte të reja, ka projekte të cilat pritet të përfundohen, janë projektet infrastrukturore siç është rruga për Pej, rruga për Prizren Tetov, edhe zgjatja e autostradës nga Gjilani deri tek dheu i Bardh. Ministri i Financave tutje tha se buxheti për vitin 2024 parashet rritje në arsim, shëndetësi, bujqësi e sektor të tjerë. Përfaqësues të sindikatës së punëtorëve të Trepçës janë takuar me Komisionin për Ekonomi ku kanë shprehur ankesat e tyre për situatën e krijuar. Ministria e Zhvillimit Ekonomik Artane Rizvanolli nuk ka qenë pranishme në Komisionin për Ekonomi ku ishte parapar raportimi lidhur me gjendjen e krijuar në ndërmarrjen Trepça me arsyetimin se është jashtë shtetit. Majlinda Doda. Kryetari i Sindikatës së Punëtorëve të Trepçës bashkë me tetë përfaqësues kanë zhvilluar takime me Komisionin për Ekonomi, Industri, Ndërmarrësi dhe Tregti. Secili nga ata, të emocionuar të lodhur, kanë shprehur ankesat e tyre lidhur me situatën e krijuar në Trepçë. Ata theksuan se kërkesat e tyre janë pagat e sigurta dhe dorëheqja e kryeshefit, derisa kanë kërkuar që çështja minatorëve të mos politizohet. Jeta, shëndeti i tyre, jeta është në rrezik dhe duhet gjendje. Për një person doni 1300 që 8 ditë moca me gom 300 moca, 800 metra pushtu duhet me morë diska. Bani një grëmë zbashku që dëni mi ashtetu jetë e minatorve, sa dërë dite e tërë. Ju kësha lutë, se për jam shumë ju më gërë që nuk. Shpatana jetë e minatorve, për qështën e minatorve, leni i natës. E në sama 5 minutat jenë pytje, jo orë. Pasi kanë dëgjuar të gjithë, antarja e komisionit Mimozakus Hari Lila kërkoi të di arsyet se pse ka ardhur deri te kjo gjendje e grevistëve. Kryesindikalisti Ibrahim Yunusi tha se situata e krijuar e greves ka ardhur si pasojë e presioneve e masave disiplinore të ndryshme. Kjo ka ardhur si rezultat i kërcimeve vazhdueshme, si rezultat i shantazheve ndaj minatorëve dhe nga kryeshefi ekzekutiv kanë fillu hakmorët në basë asoj greve mund merën masa disiplinore ose në format të tjera të bërë një hakmore ose
ndjekje e tyre. Kërkesat e minatorve janë përkrahur nga antarë të komisionit opozitar. Pal Lekaj nga AK kërkoj nga ministrja Rizvan Olli të shkarkoj kryeshefin ekzekutiv dhe të plotësoj kërkesat e minatorve. Që trepqa është para falementimit gjërat duhet të përshpejtohen dhe nuk dije çka i lidh me atë kryshe. Por antarjavet vendosje si Jeta Statovci u tha sindikalistëve se duhet kohë për matjen e performancës. Me thanë nëse ka qenë situatë për me vlerësu, kanë marrë masa për me vlerësu, më nëshme pa edhe prej vendimeve, edhe jam përgjigjë kërkesës qujë, edhe për çështjen e pagave, edhe kërkesës që zotohen për mirësime të kushteve. I me njëherë shumë ishte kundër përgjigjja e kryes sindikalistit, Ibrahim Jonusi. Nuk realizohen pagat tona me kohë, po fajsohemi, po kritikohemi për mos punë, mirë për s'është vërtet, ka ditë të tëra që s'kemi pas karburante për funksionimin e makinerisë punuese. Ndryshe në mbledhjen e Komisionit për Ekonomi ishte para para raportimi i Ministrës së Zhvillimit Ekonomik Artane Rizvan Olli, lidhur me gjendjen e krijuar në ndërmarrjen Trepça, por ajo nuk ka qenë e pranishme me arsyetim se është jashtë vendit. Për gjendjen në Trepçë, punëtorët e së cilës vazhdojnë të jenë në grevë, ka folur edhe ministri i Financave Hekuran Murati. Ai ka folur për mundësinë që qeveria e Kosovës të ndihmojë këtë kompani përmes një huadhënie, ashtu siç veproi javë më parë me Telekomin e Kosovës. Për huadhënje, duhet të sigurohet kapaciteti pagues i ndërmarrjes, njësoj siç ka qenë edhe me Telekomin e Kosovës. Trepça duhet po ashtu të tregoj edhe stafi, edhe minatorët që janë të gatshëm të bëjnë më të mirën e mundshme për ndërmarrjen në mënyrë që bashkarisht ta çojmë ndërmarrjen përpara. Deri më tani rreth 20 milion euro ka qenë mbështetja direkte për Trepçën, pra nuk është se s'ka pasur mbështetje nga qeveria. Ndërka që mbrëm e përfaqësuesit e sindikatës së minatorve të Trepçës janë takuar deputet të lëvizjes vetëvendosje, Armand Muja, Arjeta Fejza, Halil Thaqi, si dhe zyrtar të Ministrisë së Ekonomisë, raporton RTK. Ndërka që Eman Rahmani, deputet i kësaj partije, lidhur me vizitën në minjerën e Trepçës, tha se ata janë nga rajoni i Mitrovicës, prandaj kanë ndjerë nevojën për t'u takuar me sindikalistët. Rahmani në RTK shtoi tutje se kërkesat e minatorve janë të arsyeshme, por duhet parë mundësitë për realizimin e tyre. Njësia e parë intervenuese speciale e policisë të Kosovës sot do të mbajë një protestë në shenjë pakënaqësie me ndarjen e shtesave të rrezikshmërisë nga ana e qeverisë së Kosovës. Burimet e Radio Kosovës brenda kësaj njësie thanë se ata janë të vendosur të protestojnë edhe përkundër përpjekjeve për negociata nga zyrtarët e qeverisë, konkretisht të Ministrisë së Punëve të Brendshme, që të anulohet protesta. Merret vesh se protesta do të mbahet në sheshin Skënderbeu në Prishtinë nga ora 12 deri në orën 12:30. Të gjitha materialet e intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier ka thënë se rezultati i procesit të dialogut është integrimi i Kosovës në strukturat evropiane dhe euroatlantike. Fati juaj është si pjesë e bashkimit evropian dhe jo si shtet i 51 i shteteve të bashkuara të Amerikës, tha ambasadori amerikan. Prandaj sipas tij është e përshtatshme që bashkimi evropian të jetë kryesori në dialog me mbështetjen jashtëzakonisht të fortë nga SBA-ja. Ai për Politico në kanalin 10 tutje ka deklaruar se nëse do të ishte SBA-ja në rolin e negociatorit, me siguri do duhej të kishim pozicion neutral. Por ne nuk jemi neutral, ne mbështesim Kosovën si një shtet të pavarur, demokratik e sovran, tha ambasadori Hovenier. Ish krye diplomati i Shqipërisë Ditmir Bushati ka deklaruar se duhet të ndodhë shtensionim i raporteve qeveritare të Tiranës dhe Prishtinës. Ai për RTK Prime ka thënë se Shqipëria duhet të shohë Serbinë me sytë e Kosovës, ndërsa Kosova duhet të shohë Shqipërinë si derë të parë për trokitje. Komisioni ad hoc i Kuvendit të Kosovës interviston sot kandidatët për antarë të bordit të RTK-s. Kryetari aktual Besnik Boletini si dhe antarët Arta Berisha e Shukrije Rama sot pritet t'i nështrohen intervistimit në komision pasi ju skadon mandati dhe synojnë edhe një mandat në bord. 4 shqiptar kanë vdekur dhe një tjetër është lënduar rënd në një aksident që ndodhi të hënën në një kantier të ndërtimit në Hamburg të Gjermanisë, raporton gazeta Gjermane Bild. Të hënën mediat gjermane kishin raportuar se 4 viktimat ishin bulgar, mirëpo një ditë më vonë policia gjermane tha se 4 të vdekurit dhe një i lënduar rënd janë shtetas shqiptar. Policia tha se këtë e kishin konstatuar pasi kishin gjetur dokumentet personale të viktimave. Ndërtimtarët shqiptar humbën jetën pas shembjes së skeleve në një bosht ashensori. Sipas gjetjeve fillestare thuhet se skelet nuk ishin vendosur siç duhej. Lidhur me lajmin nga Gjermania, ku raportohet se një kantinier ndërtimi
kanë humbër jetën 4 shqiptar, ka reaguar kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Në llogarinë e tij në Facebook, ai ka thënë se lutet që familjet e viktimave të gjejnë durimin dhe forcën për t'u përballur me këtë tragjedi. Lajm i trisht nga Gjermania, ku raportohet se kanë humbur jetën në një kantier ndërtimi 4 shqiptar. Lutemi që familjet e tyre të gjejnë durimin dhe forcën për t'u përballur me këtë tragjedi, ka shkruar në Facebook Haradinaj. Vazhdojmë me një informacion tjetër. Mbrëm rreth orës 20:10 në rrugën Bedrigjina në Mitrovicë, nga një zjarr i madh është djegur një shtëpi e cila është pjesë e trashëgimisë kulturore. Nuk ka persona të lënduar, ndërsa policia tha se ka filluar hetimet për shkaqet e zjarrit. Shtëpia, që ishte ndërtuar në pjesën e parë të shekullit 19, ishte pronë familjes Koroglu në Mitrovicë, ndërsa ishte shpallur monument kulture nga Ministria e Kulturës para dy dekadave. Për këtë rast ka reaguar profesori Nejmedin Spahiu, i cili në rrjetin social Facebook ka kërkuar dorëheqjen e Ministrit të Kulturës. Askush nuk është i çmendur të djeg një shtëpi të vjetër 300 vjeçare, nëse nuk do të merrte garanci nga komuna e Mitrovicës se do të marrë më pas leje ndërtimi, ka shkruar Spahiu. Pas tre muajve aktivitetet të ndryshme, ka përfunduar fushata ndërgjegjësuese kundër kancerit të gjirit. Në përfundim të fushatës, presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, vizitoi klinikën e onkologjisë në ÇKUK, ku shprëndau 400 pako onkologjike. Ajo para mediave theksoi se shprëndarja e pako onkologjike u bë me qëllim për t'i dhënë mbështetje të gjitha këtyre grave që po përballen me këtë sëmundje. Ne jemi këtu së bashku me stafin e klinikës dhe zonjën Nafie për t'i dorëzuar 400 pako onkologjike për të nderuar të gjithë ato që fatkeqësisht i kemi humbur nga smundja e kancerit të gjirit, por edhe për t'ju dhënë mbështetje të gjitha atyre të cilat po përballen me këtë smundje të tmerrshme, por e cila mund të parandalohet nëse zbulohet herët. Dua t'i falenderoj gjithë stafin e kësaj klinike në krye me doktor Ilirin, të cilë të bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Për fat të mirë, ende po vazhdojnë investimet në këtë klinik. Lajme nga bota. Ushtria izraelite ka konfirmuar se avionet e saj kryen një sulm në kampin e refugjatëve Jabalia në Gaza, duke vrarë të paktën 59 civil. Kreu i OKB-s Antonio Guterres tha se ndihma që po lejohet të hyjë në Gaza është plotësisht e pamjaftueshme. Egjipti ka forcuar kufirin me tanke për të mos lejuar refugjatët në Gaza të hyjnë në vend. Qeveria tha se është e përkushtuar të mbrojë sovranitetin me çdo kusht. Egjipti friksohet fluksit prej mijëra refugjatësh për shkak të luftimeve në Gaza dhe deri më tani e ka mbajtur kryesisht kufirin të mbyllur, duke lejuar vetëm kalimin e kamionëve me ndihmë. Parashikimi i motit. Sot do të mbaj mot me diell dhe vranësira të shpërndara, të cilat gjatë ditës, sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, mund të shoqërohen me rreshje shiu vende-vende. Temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 4 e 7 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale ditës pritet të arrijë ndërmjet 18 e 22 gradë Celsius. Dëgjues të nderuar, këto ishin të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen.